Në syshtë, po, më betë ishte... Jo, për gjithës i për te shakave, është shumë rëndësishëm për të theksuar dhe kjo. Partit nuk janë biznese familjare të një individi apo të një çifti. Dhe unë nuk më vjen keq që përjetohen gjyqjet dhe përgjegjësitë penale që ka një njeri, qoftë kryetari i partisë, përjetohen nga e gjithë partia. Kemi parasysh, Partia Socialiste për Integrim, kjo Partia Lirisë, ka këshilltar bashkiak në disa bashki në Shqipëri. Ata këshilltar bashkiak duhet vazhdojnë punën e tyre sepse kanë një detyrë kushtetuese për të vazhduar punën e tyre, ka deputet në parlament dhe njëta gjë me Partinë Demokratike. Dhe fakti që hallet e kryetarit apo familjeve të kryetarëve kthehen pas një paralizim total të partive të tyre dhe harrohen agendat që ata kanë për të përfaqësuar në këshilla bashkiak, në parlament, për bërë detyrat e tyre për të cilat edhe paguhen, po edhe janë zgjedhur dhe fillojnë të përdoren pastaj si mish për top për të shpëtuar kryetarët nga drejtësia, nga dara e drejtësisë. Kjo në vetvete më tregon një problem serioz dhe unë shpresoj që në këtë situatë të ketë një shkëputje të tillë. Pra ata që janë te Partia Lirisë, ata që janë ke Partia Demokratike të kuptojnë që ata kanë përgjegjësi ndaj votuesve të vet. Kanë përgjegjësi kushtetuese për pozicionet që kanë marrë për t'i përfaqësuar dhe për të vazhduar agjendën demokratike, Shabani, politike brenda këtyre. Po vjen bashkë, kam edhe një tjetër pyetje edhe për të provokuar pak debat. Shikon ndoshta një fuzion në të ardhmen PL-ja strukturat e saj në PD apo jo? Varet nga agjenda. Për momentin, agjenda e Ilir Metës, Salim Berishës dhe Edi Ramës është dobësimi i SPAK-ut. Mund të ketë një fuzion të këtyre tre çetave, të ku kthyer në një parti më vete dhe të gjithë njerëzit racional të ndershëm brenda këtyre partive, qoftë PD, qoftë PL, qoftë PS, mund të zgjedhin që të shkëputen nga liderët e tyre të korruptuar dhe të ecin përpara dhe të formojnë organizimet e tyre politike. Por padyshim çdo njeri i ndershëm është në çdo kohë i mirëpritur ke nisma thurje, besoj që ke lëvizje të tjera të reja, mund të formojë një parti të re, pra partitë janë përfaqësuese të interesave shoqërore. Ka një grupim të vogël oligarkësh dhe politikanësh që kanë një interes specifik, që është pezullimi i reformës drejtësi. Ata kanë të drejtë kanë partinë e vet. Edhe legët i kanë, edhe agjendën e kanë të qartë që është të zhbëjnë çdo progres që reforma drejtësi ka bërë. Shoqëria pastaj duhet të mobilizohet politikisht për ta çuar përpara reformën drejtësi. Dhe me që edhe jemi sot duke folur, unë prapë dua ta shfrytëzoj këtë rast për të falendëruar Dumanin, për të falendëruar prokurorët e SPAK-ut, për të falendëruar ata të BKH-s, sepse po bëjnë punën e shtetit. Pra po bëjnë punën e tyre publike dhe kanë një presion sulme të jashtëzakonshme private dhe personale. Më vjen shumë keq që ata ju duhet për punën e tyre publike të vuajnë një presion personal që nuk ka pse, sepse në fund janë duke bërë detyrën e shtetit dhe çdo njeri mendoj që e do drejtësinë në këtë vend duhet i përgëzoj, duhet i falenderoj dhe duhet i mbështes. Rada. Praktikisht kjo opozite ka humbur shansin në dy momente këtë vit paktën, mendoj unë, për të rifituar një farë populariteti dhe për të hyrë në shinat serioze për të bërë një faktor serioz i politikës dhe një alternativë serioze. Momenti i parë ka qenë kodi zgjedhor. I kanë pasur gjitha mundësitë që të mos bënin një marrëveshje me Partinë Socialiste, të kërkonin reformim të kodit zgjedhor, të krijonin më tepër hapësira për partitë e reja, po edhe për veten e tyre, duke ta bënin të mundur atë votën popullore të përkthej sa më shumë në mandate, edhe duke ardhur në shërbim edhe kushtetutës, edhe vetes tyre, po edhe politikës në përgjithësi. Momenti dytë ka qenë skandali i ilaçeve të onkologjikut. Do më thënë, pati një reagim qytetar, një përpjekje, pati një mleft madh në media, nga pikërish nga ne gazetarët, edhe pati një